Islami nëpërmjet haditheve 4. Jeta shoqërore. Pejgamberi paqja qoftë mbi të ka ngulmuar që në raportet ndërnjerëzore prioritet të jepet njerëzve më të afër. Njëherë kur mësoi se një njeri që donte të shkonte në luftë e kishte nevojtar prindrit, e kishte urdhëruar. Atëherë pra bëj gjihad për kujdesu për ta. A i ka të reguar se në qështjen e lëmoshës për parësiu duhet dhën antarëve të familjes dhe farefisit që janë nevojtar. A i ka thënë se, më i miri ndër ju është a i që sillet më së miri me familjen e vetë, duke theksuar kështu se muslimani para së gjithash duhet krijojë raportet mira me të afërmit e vetë. Gjithashtu duhet jemi tepër të vëmendshëm dhe precizë dhe në raportet me rrethin e afërm që përbëhet nga fqinjet. Njeriu që beson Allahun dhe ditën e gjykimit, nuk duhet të shqetësoj fqinjin e vetë, duhet krijoj marrëdhënie të shkëlqyera me të. Qytetet shëndrohen në hapësira të përshtatshme për jetë dhe prosperitet kur ka marrëdhënie ndërnjerëzore të bazuara në një sfond të shëndosh. Për këtë arsye, i dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të, bashkëshortes vet Aishës i ka thënë, ati që i është falur butësia, i është dhënë pjesë nga mirësitë e kësaj bote dhe të botës tjetër. Kultivimi i raporteve ndërfamiliare, morali i bukur dhe fqinjësia e mirë, i bëjnë vendbanime të këndshme për jetesë dhe zgjasin jetën e njeriut. Pra, marrëdhëniet e mira me njerëzit na falin një jetë më të qetë dhe më të bereqetshme. Vetëm në këtë mënyrë njerëzit arrijnë kënaqësinë e jetës, kapin lumturinë si në këtë, ashtu edhe në botën tjetër. Përgjegjësia dhe marrëdhëniet e besimtarit me njerëzit e tjerë nuk kufizohen me rrethin e afër. Pejgamberi paqja qoftë mbi të ka pohuar se është detyre muslimanit që t'i bëhet krah edhe të mjerit edhe udhëtarit. Njëherë i kishte mobilizuar Medinasit për të ndihmuar një grup beduinësh që kishin ardhur tek ai me rrobat leckosura. Për muslimanët, jeta shoqërore përfshinte gjithë shoqërinë në të cilën jetonin. Pejgamberi paqja qoftë mbi të gjitha kategoritë sociale, pa përdallim nëse bëhet fjalë për mashkull, grua, fëmijë, rob apo shërbëtor, i ka parë si pjesë të jetës shoqërore. Ai i ka nxitur gratë që të bëhen pjesë namazeve me xhamat, mbante kohë të veçantë për edukimin dhe arsimimin e tyre. Kur duke ecur takonte fëmijët rrugës, i përshëndeste, i përkëdhelte. Njerëzve u kujtonte se robrit dhe shërbëtorët janë vëllezër të tyre. Sugjeronte që atyre t'u jepej nga ajo që han vetë, t'u vishën rroba si ato të vetat. Ai e nderoi robin e dikurshëm Bilal Habeshiun, duke e bërë muezin. Muhamedi paqja qoftë mbi të, i trajtonte si pjesëtar të shoqërisë dhe ata që ishin musliman. Muslimanëve u akujtonte se para Allahut do të përgjigjen edhe për pjesëtarët e feve të tjera. Ai shpalli se njeriu që vret një jo musliman nën pretekstin e mbrojtjes së shoqërisë islame, nuk do ta ndjejë aromën e xhenetit, që ndihet nga një largësi 40 vjeçare. Duke u nisur nga porosia kuranore, Allahu nuk ju ndalon të silleni mirë dhe të jeni të drejtë ndaj atyre që nuk luftojnë kundër jush për shkak të fesë dhe që nuk ju dëbojnë prej shtëpive tuaj. Me të vërtet, Allahu i do të drejtët. A i besimtarve u ka sugjeruar që në kohët jashtë luftës të krijojnë me ta raporte qytetërimore. Jeta shoqërore, njeriut bashkë me të drejtat, i sjell edhe përgjegjësi të ndryshme. Për këtë arsye, njeriu duhet që po aq sa veten të marë parasysh edhe të tjerët. Duhet jeti vetëdijshëm për kufijtë e vetë, duhet që në kontekstin shoqëror të veprojë si pas këtyre parametrave. I dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të, këtë ndjenjë të përgjegjësisë e ka shprehur përmes hadithit të Anijes që përfaqëson shtresat e ndryshme shoqërore. Pra, një pjesë e udhëtarëve të Anijes kanë fituar të drejtën të udhëtojnë duke qenë në pjesën e sipërme, disa në atë të poshtme. Ata që janë në katin e poshtëm, me që kanë nevojë për ujë, duke mos dashur të mos i shqetësojnë këta të katit të sipërm, hapin një vrim në pjesën e poshtme të Anijes.
dhe nëse këta të katit të dytë I lënë që ta bëjnë atë që duan, të gjithë udhëtarët pa dëllim do të fundosen. Por nëse pengojnë aksionin e shpimit të anijes, I shpëtojnë edhe ata që duan të bëjnë dëmin edhe veten. Pejgamberi paqja qoftë mbi të, përmes hadithit të anijes në mënyrë shumë lakonike, ka përshkruar proceset dhe shtresat shoqërore. Ania tregon familjen, lagjen, katundin, qytezën, qytetin, shtetin dhe në kuptimin më të gjerë, botën. Me shprejen ata të katit të sipërm, nënkuptohen udhëheqësit, të pasurit, punëdhënësit, të fuqishmit dhe zotruesit e dijes, kurse me sintagmën ata të katit të parë, nënkuptohen njerëzit që udhëhiqen nga të tjerët, të varfrit, punëtorët, papunët, të pafuqishmit ose ignorantët. Vrima e hapur në anije nënkupton veprimet që ndikojnë negativisht në jetën shoqërore, si vjedhja, korrupsioni, rrushfeti dhe çdo gjë tjetër jo legjitime. Allahu I plotfuqishëm I ka ngarkuar muslimanët të ndërtojnë një shoqëri shembullore, të vetdijshme për përgjegjësitë e veta, prandaj në Kur'anin famlart thotë: Ju jeni populli më I miri dal për njerëzimin, sepse ju urdhëroni që të bëhen vepra të mira, I ndaloni të këqijat dhe besoni Allahun. Sado që në traditën pejgamberike marrëdhëniet ndërnjerëzore përkufizohen si zinxhir përgjegjësie, kjo përgjegjësi nuk ka të bëjë me një koncept të moralit të ashpër detyrimor, por me kohezionin, miqësinë dhe dashurinë. Këtë mësmirje ka shprehur Muhamedi paqja qoftë mbi të përmes hadithit të mëposhtëm. Besimtarët në dashuri, në mëshirë dhe në dhemshuri të ndërsjell, janë sikurse pjesët e një trupi. Kurse është mirë një organ, edhe organet e tjera e ndjejnë këtë shqetësim përmes pagjumësisë dhe zjarmisë. Rëndësinë që I ka kushtuar I dërguari I Allahut paqja qoftë mbi të kësaj çështje, mësmirje vërejmë të shëmbulli kur ai ka pyetur për gjendjen e zogut të fëmijës. Shakat që ka bërë me antarët e familjes me qëllim të forcimit të dashurisë, kalimi kohës plotëndje me ta, përkujtimi bashkë me miqt I ditëve të shkuara, shprehje e dashurisë ndaj njeriu para syve të tij, pyetja drejtuar personit me cilin është njohur rishtazi për emrin e vet dhe të babait, përshëndetja e atij që e njihte dhe atij që se njihte, e tjerë. Gjithë këto veprime, ose I ka bërë vetë I dërguar I paqja qoftë mbi të, ose u a ka sugjeruar të tjerëve. Pejgamberi I paqja qoftë mbi të, me qëllim të forcimit të kohezionit shoqëror, ditëve të bajramit I ka lejuar lojrat dhe argëtimet, kurse ditëve të tjera organizimin e qitjes me shigjet, garave me kuaj dhe deve, e të tjera. Në drejtim të socializimit, rol të rëndësishëm luajnë edhe adhurimet. Puna e parë që ka bërë I dërguar I paqja qoftë mbi të me të mbritur në Medinë, ka qenë ndërtimi I xhamis dhe tubimi I të gjithëve aty. Xhamin, e cila I mbledh njerëzit 5 herë brenda ditës në një vend, e ka pozicionuar në qendër të jetës shoqërore. Në këtë mënyrë, namazi duke I mbrojtur besimtarët nga çdo e keqe dhe nga paturpësia, në të njëjtën kohë I estetizon ata në aspektin moral, dhe I ngjesh me njëri tjetrin, I bën të komunikojnë mes tyre. I dërguari I Allahut paqja qoftë mbi të, I kanë nxitur besimtarët që sa më tepër ta falin namazin me xhamat e jo individualisht, ka sugjeruar që gratë të mos pengohen nga shkuarja në xhami, që ditëve të bajramit të gjithë ti bashkangjiten xhamatit, burrë e grua, I madhe I vogël, të përjetojnë bashkë entuziazmin asaj dite. Ibn Umu Mektumi, një njeri I verbër, I patkërkuar pejgamberit paqja qoftë mbi të, që ta lejonte të mos merrte pjesë në namazet me xhamat, ndërsa ai e pyeti nëse e dëgjon ose jo ezanin, dhe pasi pyetësi I tha se e dëgjonte kumtin për namaz, e urdhëroi që të vinte në xhami. Ai nuk ka lejuar që askush të shkëputet nga jeta sociale, të mbetet larg shoqërisë, qoftë ai edhe një I verbër. Ibadeti I zekatit, I cili në Kur'an në shumë vende përmendet bashkë me namazin, ka për qëllim që ta eliminojë hendekun mes shtresave të ndryshme shoqërore, mes të pasurve dhe të vobektëve, të ngjallë ndjenjën e solidaritetit dhe ndarjes së gjërave, që e dobëson ndjenjën e egoizmit.
Në përsofrat e iftarit, adhurimi agjerimit e bashkon të pasurin me të varfrin, shëndrohet në vegël që i bën njerëzit kuptojnë gjendjen e tyre që janë nevojtar për një kafshat buk, e pengon njeriu nga të këqijet fjalësore dhe ato veprimore, duke kontribuar kështu që edhe më fort të zhvillohen marrëdhëniet sociale. Edhe adhurimi i pelegrinazhit islamik, që i bashkon njerëzit në një atmosferë të dëlirësisë shpirtërore, një klim ku s'ka dallime as privilegje, ka gjithashtu një rol edukativ social. Bashkimi i të dërguarit, paqja qof mbi të me njerëzit, ka këtë qëllim. Ai bëhet një me njerëzit nëse do të kryente ndonjë detyrë, nëse mund të sillte atyre ndonjë dobi, përndryshe ju shmangej takimeve të kota, fjalimeve boshe. Pejgamberi, paqja qof mbi të, na ka lajmëruar se ata që bëjnë bërbëlitje, që mundohen t'i vënë në ndikim njerëzit përmes fjalëve të shumta e lafazanërisë, ditën e gjykimit do të jenë njerëzit më antipatik. I dërguari, paqja qoftë mbi të, nuk e ka provuar përzierjen me njerëzit me qëllim të njohjes nga njerëzit, me qëllim të zgjerimit të rrethit, të rritjes së ndikimit, me qëllim të tregtimit të pasurisë dhe fetarisë. Kush bën një punë që të tjerët ta shohin apo ta dëgjojnë, Allahu ditën e kiametit do t'ja nxjerrë në shesh se ka pasur për qëllim të treguarit para njerëzve dhe shpalljen para tyre. Marrëdhëniet ndërnjerëzore duhet të bazohen në parimin e sinqeritetit, duhet jenë larg fariseizmit, dyfytyrësisë dhe mendjemadhësisë. Ata që sillen në këtë mënyrë, jo vetëm që bëjnë mëkat, ata rrezikojnë edhe besimin e vet. I dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, ka thënë se edhe një grim dyfytyrësi i përngjan idoltarisë. I dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, në parim na ka mësuar që të bëhemi pjesë e njerëzve duke u futur në mesin e tyre, gjithnjë duke pasur parasysh se në kuadër të këtyre marrëdhënieve të natyrshme, nga njëherë mund të deprimohemi, të prekemi, por duhet duruar. Por ka pasur raste kur ka abstenuar nga pjesëmarrja në shoqëri, kur ka sugjeruar tërheqjen. Duhet patjetër shënuar se ai nuk është tërhequr në vetmi apo s'ka ushtruar ndonjë far asketizmi, sepse në çdo moment ka qenë me Allahu. Por në ditë të caktuara të vitit, në veçanti në Ramazan, është tërhequr në itikaf në xhami, duke u larguar nga të gjitha preokupimet e kësaj bote. Sipas të dërguarit Allahut, paqja qoftë mbi të, ka edhe raste të tjera që na detyrojnë të qëndrojmë larg njerëzve. Nëse në një shoqëri mëkatohet fort dhe s'kemë mundësi ta pengojmë këtë trend, atëherë njeriu duhet të largohet nga i mjedis. Vetë pejgamberi, paqja qoftë mbi të, ka thënë se shoku i keq i përngjan hirit të farktarit, ndonse s'të djeg me xhizat e prushit, të shqetëson me erën e keqe, duke sugjeruar kështu distancimin nga njerëzit e këqij. Pejgamberi, paqja qoftë mbi të, ka pohuar se do t'i bëhet dorzan për t'ia dhënë një pallat të parajsës, njeriu që ndonse ka të drejtë nguron të polemizojë me njerëzit. Pra ai ka theksuar se njeriu në raste të mosmarrveshjeve dhe polemikave, në vend që ta zgjas fjalën për të nxjerrë në shesh se është në të drejtë, për të mos lënduar askënd dhe për t'ju dhënë njerëzve që ta kuptojnë të vërtetën, duhet që të largohet nga ai rreth. Pejgamberi, paqja qoftë mbi të, ndonse nxit socializimin e një procesi që e edukon njeriu, gjithashtu ka nënvizuar edhe specifikat që duhet të merren parasysh në jetën shoqërore. Përgjimi fshehurazi i shtëpisë huaj, hapja e veshëve për të dëgjuar bisedat e fshehta, çdo veprim që synon të mësuarit e gjendjeve diskrete të njerëzve, janë rreptësisht të ndaluar. Ai ka ngulmuar në domosdoshmërinë e të kërkuarit leje para se të hyet në shtëpi dhe pronat private të tjerë. I dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, megjithse ka sugjeruar shmangjen e mjediseve të rrezikshme, asnjëherë nuk ka preferuar të jetuarit e një jete askete. Këtë më së miri argumenton tradita dhe jeta e tij. Pas viteve të mundimshme në Mekë, u shpërngul në Medinë, duke u larguar nga ambienti i dëmshëm, por në asnjë mënyrë nuk është larguar nga njerëzit. Jetën e vazhdoi në një shoqëri tjetër. Përveç kësaj, në qytetin e nërshëm, bëri vllazërimin Nuahat të dy fiseve armiqësore,
Eus dhe Hazrej. Më pas vëllazëroi Ensarët dhe Muhaxhirët, bëri kontratë me hebrejt për mes marveshjes së Medinës, duke hedhur kështu hapa të rëndësishëm në procesin e qytetërizimit, duke shënuar se nomadizmi i bënd të ashpë